Dy fjalë që s'kan të tretë. Dy fjalë të rëndësishme që përmbledhin shumë çështje të besimit. Mos u frigo vetëm se prej gjunaheve tua. Mos u frigo prej të fortit, se ai është në dorë të Zotit. Mos u frigo as prej zullumqarit, se ai është në dorë të Zotit. Mos u frigo as prej shiut të pakët, se është në dorë të Zotit. Mos u frigo pse fëmia sillet keq me ty. Ai është në dorë të Zotit. Mos u frigo as nga sjellja e vrasht e bashkëshortes apo bashkëshortit, se ai apo ajo janë në dorë të Zotit. Mos u frigo as nga padrejtësia e kolegut, edhe ai është në dorë të Zotit. Mos u frigo vetëm se prej gjunaheve tua, pasi ato t'i sjellin të gjitha vështirësitë. Mos u frigo vetëm se prej gjunahut tënd, dhe ki shpresë vetëm tek Zoti yt. Pasha Allahun, këto janë vetëm dy fjalë, shumë të lehta, por secila prej tyre peshon sa malet. Mos u frigo vetëm se prej gjunaheve tua. Mos u frigo prej askujt. Gjithkush dhe gjithçka është në dorë të Zotit. Mos u frigo prej të fortit, as prej të padrejtit, as nga diktatori e as nga armiku. Frigohu vetëm Zotin e vetëm. Kush i frigohet Zotit e mbron prej çdo lloj frike. E kush nuk i friksohet Zotit, ai e frikson prej çdo gjëje. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.